Territori I Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 26 gradë Celsius. Era do të fryn në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 13 deri në 23 gradë Celsius. Podujev, 12 deri në 22 gradë. Skënderaj, 12 deri në 24 gradë. Pej, 14 deri në 23 gradë. Prishtinë, 13 deri në 23 gradë. Gjakov, 12 deri në 26 gradë Celsius. Malishev, 14 deri në 24 gradë. Gjilan, 11 deri në 22 gradë. Ferizaj, 11 deri në 23 gradë. Kaçanik, 11 deri në 20 gradë. Prizren, 13 deri në 25 gradë Celsius.